praktisch Jugendliche und gerade in Senatoren, in denen so die Sätze nicht mehr haben, ist es da. Du kannst so, aber auch du da vorne kannst so in Senatoren. Du hast es nicht mehr. Se te oști acasă, tu nu stai în Senatorul, nu trebuie să-i contrate în Senatorul, dar nu trebuie să-i stau în mod. Vedeți, că pe sfârșitia clientă, trebuie contrate și jur, vrea ce vrei. Că pe sfârșitia clientă, excepția, după cum trebuie să ne vedem de ei și șoarele. Chiaria proprietară în Partidul Democratic, profesor Dr. Sally Berisha. Pavarësisht se grupi strukturuar kriminal në skapin e partis e ka amnistuar Erjon Velin, ky i fundit pranoi më plotësisht fajsinë e tij, por në dallim nga ajo çka ju mund të prisnit, ky mram mori dhe guximin të bëj përpjekjen e hapur për të fajsuar për skapin për djegësin e Tiranës as më shumë dhe as më pak se Edi Ramën. Erjon Veliaj, i cili guxoi të fliste për ndërgjegjen në një kohë kur, siç e pat, ftyra ishte bërë sterr dhe thoshte se ndërgjegje e pastër, tani se si mund shkoj ndërgjegje e pastër me ftyrën sterr, atë e dinaj. Po ti bësh face reading, ai del tre herë fajtor. Pra, ndërgjegjen e kam të pastër dhe u tha qytetarëve se ata dy drejtorë që janë të burgosur janë dy inxhinierë që kanë pasë si detyrë të thonë sa plera prodhon bashkia në KVO. Erjon Veliaj, tezën e mysteriut apo të klientit e ka fabrikues bashku me ish oficerin e policisë sekrete shqiptare Arben Krajn kohë më parë dhe unë këtu para jush kam denoncuar aso kohë mysteriun Erjon Velia. E vërteta është se Erjoni në djegësin e Tiranës është absolutisht strumullari numër një i tij. A ju sot e shet djegësin si aferë të Edi Ramës, dhe Edi Rama pa diskutim ka përgjegjësi penale me firmën që ka vendosur për bonusin 8 pikësh, por në çdo hallk tjetër me dokumenta zyrtare ka një përgjegjës më kryesor dhe vetëm një përgjegjës më kryesor dhe emri i tij është Erjon Veliaj. Erjon Veliaj ka firmosur planin e fizibilitetit me të cilin ka deklaruar leverdishmërin e djegësit të Tiranës ndërkohë që kusht themelor për fizibilitet dhe leverdishmëri është që një PPP të kryej shërbimin me kosto më të ultë se sa sektori publik.
e kundër të ka ndodh, Erjon Veliaj ka përcaktuar një kosto dy herë më të lartë se sa që është kalkuluar ajo nga ekspertet të mirë njohur të kontrolit lartë të shtetit. Pra, ka përcaktuar 29 euro tarifën në një kohë kur ajo duhet të ishte 14 euro. Erjon Veliaj ka përdor këtë plan me firmen e ti, drejtuar Shkëlqimçanit, i cili për hirë zvërtec e ka kthyer si të papranueshëm dokumentin dhe kërkesën e Erjon Velis. Erjon Veliaj, ky mysteri i Edi Rams, pas ndryshimit ministrit financave, ka kaluar, ka përsërit të njëjtën kërkesë tek Arben Ahmetaj me firmë, me shkres, me vull. Dhe ka marrë përgjigje nga Arben Ahmetaj se kjo nuk mund të pranohet. Ai ka insistuar disa herë tek ministri i financave, i cili ka qenë refuzues ndaj kërkesës së tij. Erjon Veliaj ka caktuar tushën dhe simigjiun në komisionin e PPP-s. Institucion me dy përfaqësues. Ata ka porositur të insistojnë në bonusin 8 pikësh. Por, atyre pavarësisht se ku janë, unë ju njoh një merit. Merite e tyre pa diskutueshme është, se në proces verbale në atë mbledhje, ata kanë deklaruar të kundërtën e asaj që ka deklaruar me shkrim Erjon Veliaj. Ata kanë deklaruar se kjo vepër, apo djegje e plehut, me këte kosto, nuk mund të përballohet nga Bashkia e Tiranës dhe kërkon financimin nga qeveria. Në qoftë se Erjon Veliaj mirë të parasysh këshillën e këtyre dy inxhinierëve që ishin vetëm për sasinë e plehut, djegësi i Tiranës, ose ai të paktën, nuk firmoste garancinë që i qoj Lefter Cox për financimin me 91 milion nga Bashkia në një kohë kur ishte totalisht e pamundur sipas inxhinierëve të tij. Tusha dhe Simigjiu. Erjon Veliaj, i cili kërkon tani të strehohet të kryehajduti i aferës inciratorve Edi Rama, ka përgjegjësi të plot penale, sepse ai ka firmosur kontratën dhe aneksin e saj, në të cilën, siç e dini, Bashkia e Tiranës merë të gjitha përgjegjësitë, edhe asistencë teknike dhe shpronësimet edhe tjere tjere me radhë.
Ndërkohë, si që denancuëm radhën e ditën tjetër, ditën pra kësaj, i ka dhanë kompanisë 600.000 metër katror pa asnjë proces shpronësimi. 400.000 janë shpronësuara, 600.000 tjera i kanë zjedhë nga xhepi dhe i ka dhanë kompanisë. Belinda Balluku ka emëruar me një shkres të veçantë dy vite më parë drejtuesin e njësisë së monitorimit të punimeve dhe funksionimit të sipërmarrjes sharrës. Që nga dita e emërimit nga zonja Balluku të zotërisë Henrik Hysenbegasi, asnjë punojës i bashkisë, asnjë drejtori i Erion Velis nuk është paraqitur në njësinë e monitorimit të projektit. Pra ka sabotuar me ndërgjegje të plot, me ndërgjegje të plot, me vedije të plot, observimin, detyrimin që kishte për të monitoruar projektin. Dhe sabotimi ka vetëm një shkak, vjedhjen e të ardhurave që mblidheshin nga taksat e qytetarëve të Tiranës dhe i paguën të bashkia dhe po kaq të dherave që detyronin bizneset të depozitonin kundrej tarifave skandaloze. Erion Velia i sabotoj monitorimin e zbatimit projektit, sepse projekti duhet ishte vetëm në letër dhe parat e financuara nga takspaguesit e Tiranës dhe bizneset, t'i ndante me Edi Ramën dhe hajdut të tjerë. Pra, amnistimi që grupi i strukturuar kriminal i skapit i bëri Erion Velis është një vepër po aq kriminale sa vetë vjedhja e shekullit. A mundet pra të arrestohen dy inxhinierë për fajnë e vetëm se kanë bërë një propozim të cilin ja u ka sugjeruar vetë Erion Veliaj. Por ndërkohë, kanë patur guximin dhe kurajo që në komision të deklarojnë se Bashkia e Tiranës nuk e përballon dot me të ardhurat këtë vepër. Kurse Erion Veliaj, pavarësisht prej këtyre, shkon dhe jep garanci me shkrim, duke falsifikuar mbledhjen e këshillit të bashkisë, i cili me ligjin e qeverisës vendore është organi i vetëm që ka të drejtë të përcaktoj buxhete dhe përdorimin e tij. Kështu që mund të them medaljen e ti të mërëmshme, a ju mori përsi për fajsin e ti dhe natyrisht i tha Edi Ramës se vepra është e jotja. Unë kam denancuar Edi Ramën, do e denancoj prapë,
Por, edhe njërë them, strumular është veliaj. Rama ju këshiloj të dashur qytetar dhe qytetare të ndiqni asgjë tjetër veç se gozhdimin që i bëri dje mbas dite që e la pa tekst gazetarja Ambrozia Meta me pyetjen se si a dhe ti, si firmose ti, për t'i dhënë 8 bonusin prej 8 pikëve një kompanie që është krijuar 8 muaj më vonë. Pasi u vërtit e u stërvërtit, po i shkon dhe nërmend, po nuk e shqiptoj, të thoshte se ajo është firma Erjon Velis dhe jo Edi Rams. Në fakt, është firma Edi Rams. Ndaj dhe Erjon Velia e kalon të përgjegjësinë tek qeveria. Pra, kjo është e vërteta për të mbyllur. Do të rikujtoj dhe një akt të ti të turpshëm, të padej, shprehet në televizion, i thotë moderatorit Sokol, ki parasysh që me ligjin e punës që e kam bërë vetë, në një në 24 veta në bashki ose kudo në administrat, janë me aftësit kufizur. Dhe dikush mund të thoj, ore shiko, aftësia ime mendore e tillë ishte, dhe kështu ma priti mendja. Pra, është shumë evazive kjo pjesë e kësaj. Nuk kam raciste, diskriminuese, çnjërzore, se se shembulli që sjell, njerëzit mund të kenë kufizimet e aftësive, po ata janë brillant nga mendja, janë njerëz me moral të fort, të cilët vujtja i ka bërë të kenë një moral të hekur dhe integritet të madh, dhe nuk mund përdorish këta si shembull për hajdut si Erjon Veliaj. Nda i them, vetëm për këte, unë ftoj shoqatat ta t'i tregojnë vendin këti njeriu që përpiqet t'i paraqes edhe si delinkuent në mënyrën më të paskrupullt, më të pacip. Faleminderit. Zoti Belen Kolliç.